shënime treguense në fatkeqësi të trafikut më të rrezikuar janë këmbësorët. Është me rëndësi se tek ne nuk janë ndërtuar rrugët e dorës së dytë për qarkullimin e mjeteve të dorës së dytë, kështu që në rrugë të hapura qarkullojnë edhe qerët dhe baktia. Përmbajtjet programore për edukimin trafikor janë përfshirë në mësimin e rregullt përmes lëndëve, diturisë natyre dhe shoqërie dhe arsimi i përgjithshëm teknik. Në një është fjala qarkullimi normal i komunikacionit, pa pengesa, e në dy është respektimi dhe ngavëna vozizve që ta respektojnë, që respektojnë rregullat dhe normativa e komunikacionit. Policia e Kosovës jo vetëm tani, mirë po flasëm prej vitit 99, do thotë një prej objektive do thotë ka pasë edhe sensibilizimin apo parandalimin aksidenteve dhe pasojit e tyre. Kur kemi një zhvillim të ofshëm të automjeteve, duhet kemi edhe një zhvillim të ofshëm të infrastrukturës.